Që kësë radio televizionit 21, emisionit një kafe në globin, unë pram vetës kam këna sinë, sepse e kam zotrin Meriton Ferizi, për ndryshe drejtori i departamentit të kulturës, rinisë dhe sportit në kuvendin komunal të Gjakovës. Po shëndetje, Meriton, mirë se erdhe, një kafe në globin, mirë se erdhe unë qytetin e juj. Mirë se erdhe të ju në qytetin tonë. Është këna si, sot që t'jemi bashkë, edhe ashtë ma tepër të flasim, pikrish për Gjakove. Unë e di që Gjakova gjithmonë ka ditë, ka pas, qoftë vlera kulturore, qoftë artistike, por edhe në anën tjetër, edhe sportive. Ku jemi sot? Unë kam fillu punën, dhe më thonë, 2 vite ma herët me ndrimin e qeverisë komunale. Këto 2 vite ka pas progres të mirë, kulturën e sport, duke vequr shumë aktivitete, ringjalljen, edhe ato ekzistuese duke i bërë më atraktive dhe prurët e reja, sidomos lidhjen me qendrën, me Prishtinën, ku shumë prej festivaleve atje edhe ndërkombëtare e kanë gjetë veten dhe infrastrukturën, pritjen e mirë që të vinë Gjakovë dhe të performojnë edhe këtu. Gjithashtu edhe për nga sporti, dihet se kemi gjetë gjendjen e sportit, sot i kishit më herët edhe klubin e Vllaznimit, ne kemi simbol qytetit, është në hapa shumë të mirë. Besoj që edhe këto 2 vite që jemi Vllaznimin do ta kemi jo vetëm në Kosovë si arritje e madhe, siç ka qenë gjithmonë me traditë, po edhe në arenën ndërkombëtare. Gjithashtu edhe sektorin e rinisë kemi, ku janë zgjuar nga zgjumi shumë të ri, ka iniciativa të tjera për aktivitete të ndryshme, bashkëpunime shumë të mira. Kjo është edhe bashkëpunimin se edhe veti ri pak, i kuptoj botën e tyre, e kështu me radhë. E përmendë dhe me tonë pjesën e punën e Vllaznimit, ata e falenderun edhe të parën e vendit, Mimoza Kusarin, për mbështetjen, për angazhimin, për gjithë shka që ju ka japë. Në anën tjetër, saj përket kulturës, e përmendë që kemi pas gjatë këtë 2 viteve shumë qka, unë i di fort mirë që kemi pas një bashkëpunim edhe mu, unë jam top modelin që kom bo në Gjakovë, pas taj në anën tjetër edhe videofesti, unë bajtëm në Gjakovë edhe shumë shumë aktivitetet tjera. The, unë gjallë rinia, e kuptën botën e trive për shkak se je edhe vetiri, në anën tjetër vetë je edhe pjesë e filharmonisë të Kosovës, je edhe mjaftë në anën tjetër i angazhumë. Sa i përket sferës tjetër, sferës muzikës, unë e di që këngëtarët, zakonisht i përfitimet i kanë të vetat, për nënën tjetër ankohen pak sa thonjë që nuk po bëhet qa qëmë për neve. Këngëtarët e Gjakovës. Po mendoj këngëtarët që janë të angazhuar, i kanë shumë në restorane, dhe më thonë, i kanë përfitimet edhe ato të mdhaja, për çka edhe e meritojnë ato që e bujnë. Duhet me pyta paguajnë të aty më asfa. Se nëse paguajnë të aty më atëre kanë arsye, kanë arsye. Në aktivitetet që më bëhen këtu janë të angazhun. Këngëtarë nuk i kemi anashkalu, por ma shumë kemi shku edhe të muzika artistike në këthy pak e në Gjakovë, sepse muzikën popullore kemi edhe në për shtëpia tona, në për ahenxet të ndryshme, kështu që e kanë vendin e tyre në për ditë shënuara, nuk mungojnë asë njerë, por aktivitetet kryesore do të mundona që ta bëjnë një bazë me institucionet më të nalta shtetënore, që është Filharmonia e Kosovës, e cila tash performon në Gjakovë, ansambli këngëve dhe valeve Shota, baleti kombëtar i Kosovës, orkestra FSK-s, që ato të vinë dhe të shohim edhe koncerte ose aktivitete artistike më tepër. Kur jemi tek pallati, unë e di që ka qenë renovim e sipër, ka përfundu gjithçka? Shumica punimeve ka përfundu, do më thonë, gjën e parë që kemi bërë në investimet kapitale ka qenë pikërisht pallati kulturës, një ambient të cilin e frekuentojnë gjithë komunat Gjakovës me Fshatra dhe Rogova, tash këto komunat tjera që i kemi, është një palati cili shfrytëzohet shumë, nuk është vetëm i teatrit, po i gjitha aktiviteteve. Galerinë kemi hapë, do më thonë, ka qenë një agjension turistik. Sot është Galeria Arteve, është e hapë për shumë aktivitete të ndryshme. Mirë është, zhveshtorët i kemi renovu,
Sa i përket teatrit e kemi fut në asamble, të më thonë ka kalu si e vendim njoja e statusi teatrit, pa. Ku sot statusi tyre njifet. Dhe është në rrugë shumë mirë teatri për ringjalljen e tyre që kanë qenë gjendje të keqë. Sa i përket teatrit, e di se shumë e shumë aktor ka Gjakova dhe shumë ka cilë kanë lënë vullë dhe lënë gjurme dhe janë edhe sot pjesë të teatrit ndërta edhe kombëtarë Prishtinës. Po, edhe gjenerata të reja sidomos që kanë diplomu kohën e fundit, janë shumë aktive edhe në për teatro tjera, kemi do të thotë edhe që kanë kryo edhe në Tiranë edhe në Prishtinë edhe në Tetovë. E, janë shumë staf i mirë dhe janë shpesher të angazhun edhe në projektet e teatrit Gjakovës. Tash me njojën e statusit, na obligon që edhe 5 vendet të reja që i kemi në vitin 2017, të kyqen edhe këta 5-3 të jenë me Rroga, që është një plus i madhë për teatrin, është një trup e re, në kombinim edhe me aktorët e vjetër që kanë lënë gjurmë dhe që çdo herë kanë vendin aty, mund bëhen kombinime dhe shfaqje shumë të mira që e kënaqin publikun e gjerë. Këtë periudhën e fundit çka ka? Tredi çka? Çka keni të planifikuar? Për pas që e përmendë Filharmoninë e Kosovës dhe Shotën, ka ndonjë këtë aktivitet tjetër? Tash është ju e dini që hembolli, domethënë ka bosi shtëpi vetëm Gjakovën për shkak të kushteve të mira dhe mikpritjes publikut zjarë që është që e mbështet kombëtarën e në nënboll e kemi kampionatin e Evropian të shahut, individual të shahut, një ngjarje cilësohet më e madhja sportive që është në bajt në herë në Kosovë, në maj është. Jemi duke ndryqu objektet kulturore historike me ndryqim, që edhe natën të shihen vlerat e tyre. Këtu janë disa pika, aktivitetet nuk ndalen, do më thonë si ato kulturore, sportive, rinore. Se cilit për mësafirve ju këmë bëhë këtë pykje, pëse duhet marrë me vizitu Gjakovën? Gjakovën duhet me ardhë se ne flasim Gjakovën kështu, ashtu, e lavdojnë Gjakovën, po ka një tradit të madhe, si qytet me tradit kulturore, historike, sportive, e me ardhë vetë mi vizitu dhe mi pa që a janë të vërteta ose jo. Ka shumë qka që edhe ne si Gjakovar tek tash kur jem këthy edhe unë prej Prishtines i kom pa vlerat që kanë qenë të mbyllura, të më thonë, pa një marketing të mirë, pa një shenjëzim ku duhet më shku për figurat, të më thonë, të mdhaje që kanë qenë ose objektet janë pa marketing. Të më thonë, ne atë duhet të arrim që t'ju bindim juve dhe që t'vini t'keni arsye për mardhë në Gjakovë. Ushqimi, tradita, mikpritja, këto më rrath. Meriton, unë e di që raportet mira e keni edhe bashkë me kryetare në kovendit komunal, me Mimozën. Sa shpesh vini një drejkës e një darkë këtu, nuk se gjem ku jemi edhe me pa gjithë Gjakovë? Kryetaren nuk kemi mundësi sepse natën edhe u thënë edhe i ka obligimet e vetë, apo unë nuk si gjem vi me të shoqen time. Shpesh edhe në lokalin tjetër aty dhe jemi kështu adhëruse edhe me shëtit edhe në çdo vend shqiptar që është. Shkojmë për mi pa bukuritë e Kosovës, jo vetëm me qenë lokalisë Gjakovës. Unë po të falenderoj për zemërsisht, falenderoj shumë që ta mora kohën. Falenderoj për ftesën. Që është sot pjesë emisionit Një Kafe me Labin, besoj dhuroj se për të mirat takohemi, pse jo. Shumë falenderoj për ftesën. Kalofshit sa më mirë në këtë kohë të bukur në Gjakovë. Faleminderit shumë.